From Yugoslavia has been a possibility. Von systematischen Vertreibungen ist die Rede oder so. Oder wo immer. Und wenn ihm das nicht passe, könne er sich ja bei Clinton beschweren. Die jugoslawische Teilrepublik hat ihre Grenze für Jugoslawien gesperrt. Jemi të vuar sot me shokët e ti ushtar të batalionit të partë të brigadës 173, Gursel e Bajram Sulemoni. Kemal Hamdi Arzizi u lidh me 25.4.1970 në fshatin Ljubisht. Luftës ju përkushtua në vitin 1991, që kërë bashkan gjithur njësitët e partë të ambasosur Shqiponjës e Linis që vëpërte në komunën tonë. Kur flasim për Kemalin, nuk mund të mos thoni se ishte njeri i përkushtimit dhe sakrificës. Ishte djaloshi i cili për kohë të gjatë ishte shembull se si ishte bërë në mënyrë më të mirë Andreu. Te Kemali i gjenim kështimin e aftësive fizike dhe intelektuale, gjenim vërtytin e njeriu të mirë për njerin e Kosovës. Sot, kur në qiellin e Kosovës po duken rrezet e para të lirisë, dhe të na bëjë të fort amaneti ti që të vazhdojmë rrugën e trasuar nga ai deri atëherë kur liria se troket në dyart e çdo shqiptari, kudo që të gjatë të trojës shqiptare. Kemali shkoi në altarin e liris përjetësisht duke lënë mbrapa një shpresë jetë a vitën e vogël që ishte shenjë se në Kosovë jeta po triumfon bildekja. Dhe të prejnë eshta për të shmorët në qëtësi të përjetëshme. Lavdit të shmorëve, rrëtë u qëkëja. Gjemal Zeyn Ademi, i lindur me 3 nëntor 1979 në Ljubisht. Gjemal i mori rrugën për në Zvicër me 22.2.1998 nga prëndjekja e pushtetit sërë. Pas fillimit të luftës në Kosovë, Gjemal nga dëshuria e mollën që kishte për adhe, vendosi të kthehet në Kosovë dhe ju bashkan gjithë rallëve të UÇK-s. Në qëshor të vitit 1999. Si pas pohimit e ti të shmori Gjemal Ademi, aksionin e parë e filloj në një kocë. Pastaj ka morë pjesë kudo që ka patur nevoj në sinë e bardhën e madhë, në betejën e Unikut dhe në vendet e tjera e së fundi morë pjesë në Jezersë. Gjemal ishte ushtar i komandantit Femir Odrosi, i cili si komandant u kishe dhënë disa amanete të tëra. Një për atyre amaneteve
po rrethesi pas pohimit të tenderit Gjemal Ademi. A i tha, na tha, femiu, nese unë e vdes, nuk duat që të vini në varem shumë ushtar, vetëm tremë se shumë ti, dërsa të tjere të qëdojnë në front, pasi që lufta është në rëndësishme dhe unë nuk jam person i pazëvëzuar. Gjemali mori pjesë vëndetare në jëzërcë, ku ofenziva serbe ishte mjaft e fortë, me gjithë viktimat e rënë, nuk arriti të mposhtë heroizmin e pashosh të trimave të kësaj njësie. Ishte dëshmitar i rënjës heroike të dëshmorëve Bursel e Barak Sulejmanit, për të cilët mua personalisht që më ka gjagjav, ma ka përshkuar vërimin e sidomos vërimin e Bajramin. Pas betejës e zëzër, Gjemali aktivizohet në njësitin e parë të uqikës të fshatën Ljubisht, ku dhe punote, pa punote dhe veproj, dhirë me 5-30 vitit 1999, kura dëshmor nga rëthimi që beri okupatori sërb me ushtri, polici dhe paramilitar. Gjemali kishte vendosur të mos dërzoj i qanë nga në duar të okupatorit, prandaj tër familjen e largojnë nga shtëpia dhe vetë që dojë aty. Në momentin e fundit, Gjemali e hodhi një bombë dore kundër armikut, mirë për fat të keq, armiku prej se largu e goditi me armë automatike dhe ja mori jetën. Të gjithve që dhani jetën për lirinë e Kosovës, u shprehemi mirënjohje dhe falënderim. Lavdiu qoftë të gjithve, prandaj dëshmorët nuk janë të vdekur, por janë të gjallë, mirë për njerëz të thjeshtë nuk mund ta kuptojnë gjallërinë e tyre. Kështu ka garantuar edhe Allahu xhashanu me Kur'an. Lavdiu qoftë të gjithë dëshmorëve që dhani jetën për lirinë e Kosovës. Mustafa Shema lindi në Ljubisht me 8 janar 1966, kur e kreu shkollën fillore, dërsa të mesme në vidin. Ishte e bashkëshatar me sjellje dhe virtyte të larta njerëzore, si në familje, ashtu edhe në mesin tonë që veproj dhe punoj. Ishte punëtor i palodhur në detyrat dhe obligimet e caktuara kombëtare, si në fshat, ashtu edhe në gjë. Visitit të parë në fshatin Ljubisht ju bashkan gjetëm me 28-12-98, duke u betuar se me përgjësi kombëtare të ta kryte çdo detyrë të parashtruar nga ky njësit. Ndërsa, për Mohamed Marremin, i cili lindi me 1 mars 1971 në Ljubisht, ku e kreu dhe shkollën fillore, meti, sikur se edhe Mustafa, ishte bashkëfshatar me sjellje shumë të mira njerëzore, i afërt me të gjithë, punëtor i dalluar në aktivitetet të fshatit, kreu detyrat me rëndësi, si dhe me përgjegjësi në fshat. Aktivizohet në njësitin e dy të OÇK-së në fshatin Ljubisht. Me qenë se njësitët tona në të kohë merreshin kryesisht me furnizim të armëve dhe të brigadës, Mustafa dhe Meti u angazhuan në betejë dhe sistematikisht në partin e armëve dhe mjeteve tjera të nevojshme për fshat. Me 5 prill 1999, fshati u rrethu nga ushtarë, polic, militare, paramilitarë, sërb, prandaj komandanti batalionit dha urt që të mos konfrontohemi me armë me fashistë sërb. Nga droja e një masakre edhe më madhe se ajo e vitit 1912-1913. Njësitët tonë u tërhoqën, Mustafa e Meti në shtëpitë të tyre nga njësitë speciale sërbe, ku mirën ku dhe rahën brutalisht që të tregojnë emrat e ushtarëve të tjerë në fshatë. Mirë po këta që ndruan besnik. Jemi dhe do t'jemi vlezër dhe motra. Si dhe të mira, ashtu edhe në të fshtira. Këta 5 arkivole, këta 5 bi të popullit ton, të cilit nuk e kursyen jetën, dhuruan më të mirën që patën. Pse? Për ne, për lirin ton, për ardhmerien ton. Prandaj, ne sot mund të themi,
kush beson dhe dashuron, gjithmon jeton. Këta s'kan vdekur, këta jenë të gjallë, sepse kanë besuar në rend të parë në të madhin Zot, se populli ynë, si kurse gjithë popull i tjerë, është krijesë e Zotit. Jemi bijtë dhe bijat e ti. Kanë besuar në vlerat e gjithëmbashme, të paqës, të lirisë dhe të demokracisë, dhe për këte janë flijuar. Mbi të gjitha kanë besuar dhe kanë dashuruar, dhe me dashuri e kanë flijuar jetën. Prandaj, ate nuk e kanë humbur, por e kanë flijuar. Na i kanë dhuruar gjithë neve, ja kanë dhuruar Zotit dhe popullit për ditë më të mira. Për këtë arsye, familjet e tyre mund dhe duhet të jenë krenare, se i qitën e dritë, por edhe populli, si kurse jemi ne këto, sot, i qesim në dritë, i nderojmë, i falenderojmë, dhe dëshrojmë me gjithë zemër të themi, ju, jeni të qallë. Këtë përmendore të thjeshtë, të cilën do të ndërtojmë, është vetëm shprehje e zemrës dhe e shpirtit. Emrat e tyre, po t'i shkruanim në qiell, do të vinte ndonjë mjegull, e cilën nuk do t'na lente t'i lexojmë. Po t'i shkronim në tokë, do të vindin në një vëshim, në një tërmet, në një keqe e cila mund t'i shlyn. Prandaj emrat e tyre do t'i shkrujmë në zemra tona, në zemrën e popullit e cila gjithmonë do të rojë, e cila gjithmonë do të trokas, për ditë më të mira për ne dhe për të gjithë të tjeret. Prandaj, në këtë ditë e cila për ne është e madhe, ku po i rivarosim, i kujtojmë varrimet dhe zhvarrimet historike. Sa trima e heroi, nuk e dihet as emri as fjemri. Sa ishin të varrosur dhe të zhvarrosur, të përdhonosur prej armiqme të shumë fishtë dhe shumë shekullor. Besoj, shpresoj dhe uroj popullit tim, që një herë dhe përgjithmon të ditin daloj të miren prej të keqes. Të ditin ndëroj kush janë ata të cilët e duan dhe e shërbejnë Zotin dhe popullin. Përmendorja atyre do t'jetë një përmendore e qallë. Duhet të jemi ne gjithë, të cilët në këtë mënyrë dhe në mënyra tjera gjithmonë do t'i nderojmë dhe kur do t'i harrojmë. Familjet të dashura që jeni në piklim, për piklimi juaj duhet të shëndrohet në krenari. Ju i keni humbur 6 bijë, por keni fituar shifni sa bijë dhe bira. Barë populli shqiptarë, dashtë dhe duhet të jetë si bitë dhe bia dhe juja. Jemi këtu për të ndarë dhimbjen, për të ndarë piklimin, për të ndarë krenarien, për të ndarë lavdien. Jemi këtu për t'ju lehtësuar këtë ditë të madhe të dhimshme dhe njëkohësisht ditë të madhe dhe krenare. Prandaj, çka mund t'ju them tjetër? Përpos, Zoti ju shpërbleft. E populli kur i babës së kalli në em flejleje ku in i bardh, drita ka më të qer, drit e bardh ka me ardh, e plep ka më të rrit, e zemrën dhe shpirtin e shkambit ka më të falo birë. Na vorin që a gjekë me i përgjës. Kërë na kanë bërë, që që ishti, sa vlakë vlakë kanë bërë, që të vëgjën shkërë. Stop, të shpije, të shpije, të shpije, hajde. Me që të dimi përgjën. Thank you.